Vlera e një arritjeje nuk matet vetëm me atë që fiton, por me atë që je detyruar të humbasësh, të sakrifikosh dhe të ndryshosh për ta bërë realitet. Çdo arritje mbart në vete një histori sakrifice. Ajo që sheh bota është rezultati, por ajo që e di vetëm zemra jote është procesi. Netët pa gjumë, vetmia, refuzimet, lodhja mendore, dyshimet dhe zgjidhjet e vështira janë ata që e bëjnë suksesin të shijojnë ndryshe. Kur arrin një qëllim që ke luftuar fort për të, nuk fiton vetëm një rezultat, fiton një version të ri të vetes, më të fortë dhe më të pjekur.